Në një deklarat për mediat nga selia e partisë demokratike, deputeti Enkelejt Alibeaj ka treguar me zë dhe figur ato që përgjimet telefonike si pas ti provojnë se Fredi Alizoti, aktori Ramës si që quana i është sa jese vetë Fatmir Gjafës. Enkelejt Alibeaj publikoi disa përgjime të reja ku flitet për disa bisedat telefonike, po ashtu dhe për një pako që i është dhënë Alizotit, i cili akuzohet për kallëzim të rem. Ka publikuar faktet e plota që provojnë se hetimi ndaj Agron Gjafajt nuk është bërë nga prokuroria, por është bërë nga varësit e Fatmir Gjafajt në policinë e shtetit. Prokurorët thjesht kanë noterizuar çfarë është dërguar nga varësit e Fatmir Gjafajt. Sot do të bëjmë publike dokumentet e reja të cilat provojnë se aktori Edi Ramës është gjetur, bler dhe shantazhuar nga vet Fatmir Gjafaj. Partia Demokratike pyet sot Edi Ramën, Fatmir Gjafën dhe vegjat e tyre në prokurorinë e krimeve të rënda. Çfarë pako ka marrë Fredi Alizoti? Kush e ka dhënë? Kush është Taulandi nga Librazhdi që i ka thënë Fredi Alizotit hap gojën sa do? Çfarë shërbimi ka ofruar Fredi Alizoti dhe sa është paguar për këtë? Pse e ka telefonuar përsëri në datën 7 qershor 2018 drejtori i policisë i qarkut Fier, shtetasin Fredi Alizoti? Cili është shefi madh? Shefi madh i drejtorit të policisë i qarkut Fier që kërkon ta takoj Fredi Alizoti. Partia Demokratike dhe çdo shqiptar i ka të qarta përgjigjet. Edi Rama dhe Fatmir Gjafaj nuk mund të shihen më përballë fakteve që kanë fabrikuar një dëshmitar për të mbrojtur një trafikant droge si Agron Gjafaj. Dita kur drejtësia do të bëhet nuk është e largët. Faleminderit.